Shën ndetje, jam Elsa Regjepi, nga shkolla Isa Bëletini, me pëlqen të shkruaj esej sepse aty shpreh ndjenjat e mia, jam 11 vjeçare në klasën e 5. Ju lutem me votoni. Mësuesja, ajo se edhe kur jam e mërzitur me bën të qesh, ajo që është bërë nëna ime e dytë.